Kemi filluar me shije muzikore të çuditshme kësaj radhe. Pram. Kemi filluar me jazz, me trompa, me simfonik. Bukur. Atëherë, rasti në fakt sot është për një njerëz tjetër, nga Thumana, Dritan Maksutaj. Po. Është që është me materiale të varfëra vërtet që ka nevojë për zgjidhje. Shtëpia këtij. Po shtëpi që kuthret çameti. Kjo është shtëpi me materiale të varfëra. Po. Është invalid. Mi po doti që ka kaq kohë që nga muaj qershor mos gabojmë, i vitit kaluar, që nuk merr dot kempin më vajza. Nuk e merr dot kempin. Po pse do zuash ti? Se është invalid. Ne nuk e merr dot. Po e presdej asaj, që ka një mal, një mahall me sëmundje, ka një detaj vogël të ti. Ata themi fjalë banale. Po ti mund të thush, dëgjoj, të ti sistemi që s'funksionon në shëndetësinë tonë. U mendova çfarë do thush, fjalë banale sistemi? Jo, e pteteronja banale. Ka një problem. Ka një problem të vogël që në këtë sistemin tonë, në spitalin e Krujës nuk ka një neurolog. E ç'i duhet? Një mjek. Gjithë krujtarët janë shnoshë mirë nga trupi. Po ja, mjeku neurolog. Kanë tezën Kruj, janë gjithë në rregull. Jo, po mjeku neurolog duhet edhe për gjëra të tjera. Për shembull? Jo, për ta parë çdo që thot, po, ti ke dëmtime të nervave të këmbës, nuk mund të lëvizësh dot. Të takon kempi. Po. Ai duhet të vinë në Tiranë. Po, e kur vjen në Tiranë, di çfarë thonë? Excuse me, ky e ka marr sistematikisht deri në qeshonin që shkon. Po. Dolin pensiona i Krujës, nuk ka më, tash duhet të vinë në Tiranë. Di çfarë thot ky i Tiranës? Po. Ignon Kruse ka spital Kruja? Ka spital, po s'ka mjek mi thon mur. A shui ka thon? Ai është akoma hën në Kruj, hën në Tiranë, hën në. Ndërkohë është edhe invalid. Sigurisht. Wow. A shu është? Ndije pak hapin e para ankesën e ti vet. Kemi ardhur në Thuman, në familjen Maksutaj, ku kryefamiliari Dritan Maksutaj prekosh vuan nga një sëmundje e cila i ka shkaktuar atij paraliz. Prej 3 vitesh ai përfiton të kemping të ndihmë financiare e cila i është ndërprer nga muaj qershor i vitit 2014, me patë drejt si pas ti, por ne le të shkojmë të dëgjojmë historinë e zotit Dritan Maksutaj. Dritan, përse nuk e përfiton kemin për këtë vit? Po, dhe i dje, unë e kam pas fitu kempin dhe dole në komision. Komisioni me tha që nuk ka doktor, tha. Doktori ka dalë pension 6 mushin e parë, tashti 6 mushin e dytë nuk ka doktor fare spitali Krujës dhe unë kam gjelë këshu duke kërku doktor. Pra ti i ke, le themi, rekomandimet e 4 mjekve, por mungon mjeku i 5 për cilën ty duhet rekomandimi, cili mjek mungon? Mungon e nevrologu, se 4 firmat i kam, që i kam marrë ke shpële Tiranës. Dhe këtu thot, nuk ka thot doktor, i lutëm të cili Tirana një doktor. Jo për mu, po janë shumë stresa si puna ime që kërkojnë një të njëtin doktor. Qëfar ju kanë thënë spitalin e Krujës, kur keni paraqitur të ankesë? Shkova të kë spitali, thot nuk ka doktor, shkoj të komisioni, nuk ka doktor. Po të shi gjithë kjo spitali Krujës. Si nuk pasa një doktor? Nga se vuan, Dritan? Unë vuaj nga shumë lesë mundje që kam tuberkuloz, iftofur, jam e ramatizëm, jam e nefshatik, jam edhe i aperuar, dhe kam e to nuk i levis dot. Pare, me mërmalli, dvesh një parë gjinsat, dalë si shokt, vetëm e tuta. Përvesh të i raportit, nuk kam asë lejtarëllu. Fmi dalin, mledin kanarqe, sa të bëjmë 2.000 lek, 3.000 lek, ato shpenzimet janë. Borxhe kam hy, vetëm për thes mjeli kam hy shumë borxhe, edhe shëqyr janë tregtar që i kemi fshatar. Po me ilaçet, si a ke bërë këtë kohë? Me ilaçet u bëka ka 8 muaj që s'ka marrë fare, se bo 60.000 lek një pompë e përfrymarrje. Bo 60.000 lek. Pasur kriza gjatë saj kohë? Kriza kam nga gjoksi, edhe nga kamet të poshtë. Se unë nuk ishte i do të kamet. Pra, ky ishte Dritani i cili shkreni ka, thot, kam madhë të të veqë i palë gjinëse. Po, që ma kishte Dritani atë shpi? Ha? O, që shpi e? Mi pe divanet? E pe divanet. Me mur? E i pe fajs të mjellit atë i mrejna në shpi? Po, gredenca? Gredenca, që. Doja kupjoj arkitekti. A redusi i shpis varfër, ja, që ta redoj? Mund ta marrë shpimimi dhe t'ja bësh më ta mo.
Ok, bugur. Po ky më fal. Po ky më se më fal. Ky është njëri invalid, pa. I pamundur. Pa. Si, do të a kanë menduar këto të spitalit? A keni menduar ju spitalit kryes që duhet shkoj deri në Tiranë këy me çamë çun Tiranë? Ajo është një shelta i themi ne e këtij drit e maksimum të personale, zgjedhje dritanit person. Ndaç çon dikë dritani, ndaç ikën vetikën do të shkretë, po çrëncika do thuash do të mendoj shteti për këtë punë. Asis më. Po jam se dritani i ka kushte financiare, mund të marrë një ambulancë që kushton 400.000 lekë për ta çuar deri në aty, ne si ata 400.000 lekë për ta çuar. Ah, dritani, më thon bisedën ka pasur me gazetarin, fëmijët e tij shkretën mbledhin kështu kanace, letra, jera, janë të punësuar, do më thënë, janë kanë të ardhra të mira. Me siguracione, me gjitha. Absolutisht, po të gjitha kushtet i kanë në rregull. Më fal, një pyetje. Por do të gjë. Një pyetje, po gjithë spitali... Qak, qak, bërë lëja. Se kemi paguar akoma faturën, dëgjoj. Një pyetje. Po. Gjithë spitali i kryes nuk gjeni dot një mjek neurolog për ta firmosur. Po s'kam i nose duhet që i njohura i me që ti njihet firma. Ka dalë pension që 6 milionë parë dëgjove ti. Që nga gjeshori deri tashti, që në vitin 45 nuk është diplomu një neurolog tjetër nga kruja, ose nga fush kruja, se kemi një vajzë të gjeshtë me përja. A do i kësë kruj baj neurologe, veç firma atje se, dritani tha që nuk jam dhe vetëm. Bajti më të marrin e vizë drejtori spitali, për drejtori spitali që këtu. Nuk pranoj të flasë, po sigurisht i mungon një neurolog. Oke. Në fakt, pasi nuk arritë në bërëm intervjis me drejtori spitalit, zëdhën që jo, sekretari jo, këpëto si ishin gjithë shumë. Më thëtë, ideja është, nuk e mori do të firme. Sot e kësa dite, dritanë Maksutaj, nga Thumana, nuk ka kemp, sepse nuk ka neurolog kruja. Spitali i krujes. Dritani po tjetë burë e gjenë vetë neurologun, e qonë një neurolog në kruj, e ta mbaja ty ta ketë dritani, se s'kemi qatë bëjmë tashë, qatë i bëjmë dritani. Ndje, ndje pak se ndamin e gazetarit. Mbi pretendimin e Dritan Maksutaj për të fituar statusin e paraplegjikun e u drejtuam në drejtorinë e spitalit të Krujës, ku nga komunikimi brenda mësuam se mjeku neurolog në këtë spital mungon prej një viti. Për shkak të distancës së shkurtër mes Krujës dhe Tiranës, të gjithë pacientët që kërkojnë një fletë drejtimi apo një rekomandim nga mjeku neurolog duhet të drejtohen në Tiranë. Dhe pikërisht këtë gjë ka bërë edhe pacienti Dritan Maksuti, i cili është drejtuar në Tiranë dhe ka marrë këtë përgjigje nga neurologu Altin Kuqo, i cili ka treguar se në fakt nuk është kompetencë e këtij pavioni që t'japi fletë drejtimi për pacientët që vijnë nga Kruja, por kjo kompetencë është e spitalit të Krujës, ku siç e theksova pak më parë, në këtë spital neurologu mungon prej një viti. Po më falë, një pyetje. U mblodh komisioni... Më falë, kështu ishte... U mblodh komisioni, që është Genti, Sajmiri, Amina dhe Vilma. Po! 4 firma ishin aty, në regull, 2 firma e 5. Si ka mundësi që këtë komision ka funksionuar kur mungon një 5? Jo, se cili është në vete, është i merë atër letrat për patenten. Po pse quhet komision? Që njërit këndëllon nga tru që thot, fishkële pak, oke, njërit këndëllon ke syt, njërit këndëllon nga dheshka dhe këto, edhe t'japin firma se cili vete thot, po, funë fare, rezulton që je... Fishkëllim nga të dy anë. Oke, që dhe dritan e shkret, e ka vizitua i, po themi, i pneumoneve, i mushkërive, ka thonë ke probleme, ka firmos, ka një logu, po këshu atë, ka një neurologu për pjesën e paralizës. Po qa, më falj, se kjo pun u bo dritani tashin si kolidimi makinave. Vëtëm kjo e ngell, dritani ishte copi shkreti nga gjitha anët. Po tashin duhet ajo firma këshu, është më thënë, qeveria me regla, shtetin me pjekla, bëjo është nëzhe, shpia me pjekla, qeveria me regla. Shqo kjo pun, as qeveria me regla, as shpia me pjekla. Nuk di si t'ja bëj. Se duhet që t'i rikëthejmë prapë kësa qështje, do ka ministrin shëndetësis, beqen, t'i them, ore si i bëhet për këtë dritan Maksutajn që pret të marri kempin? Nuk ka neurolog, si i bëhet? Do qeshej. Qa të thot vajs, një moj do të thot. Për momentin. Për momentin s'kemi një neurolog. Do të temë vetëm pas pak. Këtë rrug që të shikoni pas pak, e heq vetë në gurri zdo mjes. Sot do i shërbej pak vetës. Këthejemi pas pak. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qathu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069-60-64-444 si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë-Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.